Hakmarja pikante i dërgon bisedën të atit të ti, shikon se çfarë u shkruan femrave ytbir. Nuk është aq e lehtë të shpëtosh nga një femër e nevrikosur. Ky është edhe rasti Keti Pfeffer nga Colorado, e cila është ndier ofenduar nga komenti një djali. Në adresën e saj në një rjet social që shërben për njohje ose takime online, një djali ka bërë një koment ironizues dhe diskriminues. Pasi kishte parë profilin e saj dhe fotot e postuara i shkruan, edhe ti e thjesht nga ato vajzat seksi por trollake, të paktën profili jot kështu lë të kuptohet. Kaq ka mjaftuar që vajza të mendojë një mënyrë të mirë ndëshkimi ku pas një investigimi ka gjetur në rritet sociale të atin e djalit, të cilit i ka dërguar mesazhin që i ka ardhur nga i biri. Ndjes për mesazhin e papritur, por mendoj se duhet ta dish se në ç'mënyrë u flet djali jot femrave, i ka shkruar ajo. Më pas, ajo i ka postuar bisedat në Twitter duke marrë reagime të shumta, pëlqime dhe shpërndarje. Mundesh vetëm 5 minuta për të gjetur Instagramin e tatit. Asnjëherë mos i nënvlerësoni aftësitë investiguese të femrave. Më pas, ajo ka etiketuar dhe një person në postime ku i sqaron se pas kërkimeve të saj i rezulton se Selek punon në kompaninë e tij. General Mills, pas këtij postimi, ka marrë 4 mesazhe nga vajza të ndryshme, të cilat më kanë treguar se ky është një njeri abuziv, manipulues dhe racist. Gjithashtu kam zbuluar se ai punon si praktikant për kompaninë tuaj. Nëse do të dëshironi të dinit më shumë, ju lutem më shkruani. Ndërkohë, komentet e njerëzve që kanë parë postimet kanë qenë në mbështetje të saj, madje duke bërë humor dhe duke kërkuar që FBI të punësoj pas lehtësisë së saj për të investiguar dhe gjetur persona që nuk i njeh.